Tretën me të thonë, s'kam qef shumë u prezentua para kamerave, po, pjestari ju që kesë, po. Veç një porosi e kom për opinionin publik që janë kunder amblemës, kushdo që ka kunder meje, kunder hashimit, kunder kur do tjetë, urdhënos se ne jemi. Po e kanë harrua që jemi edhe në mund që saj ambleme sot është pjellë, Policia Kosovës, Ushtria Kosovës, Shteti Kosovës. Njërë personale, le të etiketejnë njërin edhe le të akmirën nëse ka bo, përsa që është bo shtetë edhe për një loset ambleme, dopsi është për se cilën besim fetar, për se cilin subjekt politik, për se cilin traftar. Parat 99-ës, besoj që më skopshin këta njerës janë para arsit e tyne, pa një pa dy kanë shkuen në milicijit shkive, veç për në menje losë që të kompë. Sot shkën në Uleks, shtu që Uleks është i pa vlerë. Na e dim që Kosova është shpalë shtetë 99-ën, edhe unë e di që kumë shërbyë si ushtari i ushtrisë lirëntarët të Kosovës, si komësëri e NATO-s. NATO ka qenë në aeroplan, vetë jem konë në tokë. E kur sot paraqiten njerëzit, paraqiten, më falin shreje, kërkoj falje dhe pyrë si gazetarë, se po shohën gazeta, po shkryjnë gjithë shka. Amblema u konë është edhe do tjetë. U konë ushtria qlirimtare Kosovës, do tjetë ushtria qlirimtare komptare. Me dhe o mos, trupi jem ka mu vra pi plumit armiku deri për shlirimin e bashkimit komptar. Jo veç për sot.